Jemi në fshatin Damanek, jo rastësisht e nisëm sot emisionin nga kjo pjesë ka që bukur e këti fshati, e kësaj anët e Drenicës, sepse personajë jon është zëtri Sejdi Hoxha, me cilin do të njohi më shumë nga ana familjare, por si jo çdo herë tjetër, e kemi nisur në vendin ku ai fëmirin e ka kalu më shumëti edhe ku vazhdon ta frekuentoj hala edhe tash në këtë mosh kur është prind bashkë me fëmijët e ti. Mirë se erdhe në emisionin tonë, zëtri Sejdi. Faleminderit shumë, faleminderit, është kënaqësi që të jem në emisionin tuaj, faleminderit për vizitën tuaj në fshatin Damanek. Në fshatin e lindjes time. Kam shumë kënaqësi, sidomos në këtë vend kaq të bukur edhe kaq piktoresk, sepse ka pamje magjike se ato që i shohim nashta vetëm në për foto. Unë e thash që ti fëminin e ke kalu këto, por ti vazhdon të jesh ende pjesë shumë e jotja kjo rrethinë edhe na gjetëm këto. Në fakt ishe të na prit në këtë pjesë edhe nisëm emisionin për këtë arsye. Realisht është pjesa më e bukur e fshatit, është pjesa rënz bishkës së Kosmasit, pjesa në cilën unë e kam kaluar rinin dhe fëmijën time bashkë me bashkëfshatar këtu. Është vendi që e frekuentoj jashtëzakonisht shumë shpesh. Nuk ka vikend që nuk dal për me ecë këtu me babën, me fëmijët, me vllahun. Dalim pothuajse çdo vikend që të ecim shtigjeve të bishkëve të Kosmasit, është një vend jashtëzakonisht i mirë. Dhe është një vend që mua më lën mbresa dhe më shumë ti pushoj kur jam këtë vend. Edhe pikërisht në këtë vend na pritet, por ne nuk do të vazhdojmë këto prej këtij vendi, do të shkojmë të njoftojmë edhe familjarët tu, edhe të shohim, kam dëgjuar që edhe ju edhe babai jeni kohë gjatë kujdesshëm në oborrin tuaj, kështu që edhe aty është një natyrë gati e ngjashme, edhe që mund të mos e humbim këtë ritmin e kësaj bukurie. Është më shumë merite babës puna në kopsh, po edhe në nga pak e ndihmoj. Ti dash merita. Të mirë se ardhi, faleminderit. Okej, po shkojmë na prapë te shtëpia. Faleminderit, jeni të mirë se ardhën.